Një javë pas zbulimit të skandalit seksual me të mitur në zonën e Babrus, Bashkia e Kamzës ka arritur të shuaj të gjitha gjurmët e një krimi, por që në të vërtet ka paku i së cilës sa po është hapur. Një tjetër rast abuzimi i zbuluar që në vitin 2018 ndodhi në të njëjtën shkollë, por ndonë se undoqën të gjitha instancat, çuditërisht çështja u mbyll. I përfshirë njëri prej të rinjve i arrestuar së bashku me 65 vjeçarin Doga, kishte përdorur të njëjtën skem, atë të shantazhit nëpërmjet fotove. Por nëse denoncimi i 15 vjeçares që u abuzua nuk shkoi asnjëherë në polici, në vitin 2018 abuzimi tjetër përshkoi të gjitha instancat shtetërore. Ka qenë psikologja ajo që së bashku me drejtorin e shkollës kishin referuar në polici abuzimin, por edhe pse kështu nuk u bë asgjë. Të më njëhershme as respektuar gjithë procedura. Meqense rasti të kalonte mundësitë e shqyrtimit nga institucioni, unë kom denoncuar në mënyrë të njëhershme së bashku me ish detoreshën e arsimit në organet e policisë së shtetit. Çuditërisht, nxënësi u rikthye brenda 24 orëve në institucion. Sjellja dhe qëndrimi i nxënësit vazhdoi të ishte shqetësuese dhe rezulton se është implikuar po ky nxënës në rastin e lidhur në fjalë. Pra, unë kam patur ankesë të drejtë për drejtë, është relatuar dhe denoncuar me njëherë në organet kompetente. Ndonëse në atë kohë denoncimi u tërhoq, policia nuk shkoi më tutje. Ajo që është më e habitshme është se edhe Ministria e Arsimit ka qenë në dieni që në vitin 2018, ndërsa abuzuesi u rikthye në shkollë. Organet kompetente e liruan nxënësin dhe erdhi në mjediset e shkollës. Shkolla është detyruar i ka dyert e hapura për çdo njerëz që s'ka përfunduar detyrimin shkollor. Është vënë në dieni Ministria e Arsimit patjetër me email me të gjitha procedurat. Dhe pati radio? Këtu është mbyllur gjaja, sepse nga të dhënat që disponojon, pale e prindërve ka tërhequr denoncimin në organet kompetente, janë referuar një pajtimi si që është zakon për komunitetin tonë të bëhet mes palve, dhe atëherë institucioni është detyruar vetëm të forcoj punën edukative, të shtoj orët e psikologut dhe asgjë më tepër. Familja e 15 vjeçares së abuzuar u largua nga banesa e tyre për shkak të kërcënimeve apo depresionin në të cilën ndodheshin në zonën e Babrus. Pak ditë më parë Ministri i Arsimit fajsoi mediat për publikimin e ngjarjeve të tilla, por me sa duket ka qenë në dieni të tyre që prej vitit 2018 dhe nuk ka bërë asgjë për to.